Mos e nal dorën! Bravo! Jena ardhë në Zvicër në tokën e pareve. Goblusi të ishte tash ka dhonë dhurata e pare. Këtu kena me kthy ndryshe. Dhe shohim kush na jep pare, sa ti mledhëm, kena me dhonë Prishtinë. Ke dokumentume. Hajde të shohim. Një pesë. 5 frank. Jo Goblus, Prishtinë. Po Prishtinë. 10 frank për me. 10 franga. 100 franga rekordi i kanë dhonë. Jo, këto ngëm, që 20 franga i ka dhonë. Faleminderit Shqipe. Kemi pare. S'keni para, zoti ju një muft. Me berekta. Nuk kam shumë, po apet e pak. Që 50 franga. 12. 12. Qërë mëre? Mos e nal dorën! Bravo! Ke gjuj. Këta të lejmë. 100 franga, ej, nale, nale këtu. Që ki emri? Mergim. Bereshat vetëm. Bravo. Gjuj. Hajde ti. Super. Po, më A po, po, po? Sot kushton zemra. Njerëz ta ftufin apo çfarë? Ani mu. 50 franga i dhe, a? Pura, që në diaspora. 50 franga! Ju shumë. Prit, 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 soj, dha? Luvene. Ti bën video. A nuk 50 franga sot nia. Nuk ka hajgare me diaspora. 50 franga! Balla është. Apet mu. Diaspora pra mi ka dhonë 1400 franga për me ble një iPhone Kosovë. Edhe qash kena mi shtu na Go Plusi, edhe i bjen me thy në euro që kena me ble 3 iPhone-a mi shpërndan Kosovë. Faleminderit shumë diaspora, shihemi në iniciativën e radhës. Ju dua Shqipe.